Pas ditën e djeshme, Këshilli Bashkiak Durrës zhvilloi një mbledhje jashtërave. Në rendin e ditës ishin përfshirë 7 projekt vendime. Të pranishëm në këtë mbledhje që u zhvillua në sallën përkatëse në bashki, ishin 27 këshilltarë, të cilët miratuan fillimisht rendin e ditës në parim dhe më pas pikë për pikë. Në fokus ishin problematikat e tërmetit të fundëntorit 2019. Mbledhja u drejtua nga kryetari i Këshillit Bashkiak, Ani Dyrmishi, ndërsa merrte pjesë edhe kryebashkiakja Emirjana Sako.